A konsiderojnë legjitim Berishën apo Bashën në kuvendet e tyre të 11 dhe të 12 dhjetorit? Hoxha, cilat janë detajet dhe na përkthe pak të dhënë të qytetarëve që mori vëmendje shumë të publikuar nga Euronews Albania? Mirëmbrëma, faleminderit për pyetjen. Në fakt, sondazhi i Euronews Albania i publikuar më rëmi e djeshme ishte në vazhdim e sondazheve që Euronews bën në fakt çdo javë në programin që neve kemi këtu në Tiranë, barometri politik. Dhe në fakt të dhënat që prodhoi sondazhi ishte mjaft interesante, pasi një pjesë e mirë e qytetarëve apo le të themi mbështetësve e të partisë që votuar Partinë Demokratike në zgjedhjen 25 prillit pyetjes se nëse do të cilin prej kandidatëve do të votoni, nëse do të hapi gara për kreun e Partisë Demokratike, pjesa më e madhe e tyre ishte në favor të Zotit Berisha, por gjithashtu edhe një numër shumë i konsiderueshëm ishte në favor të Zotit Basha, çka konfirmon atë që prej më shumë se 2 muajsh këtu në Tiranë përfitet ose le të themi është në thonjë Afrika më e madhe, që do mund të çojë në një çarje në mëdysh të Partisë Demokratike, që është partia më e madhe në opozitë dhe një nga dy partitë më të mëdha që ka qeverisur bashkë me Partinë Socialiste më gjatë në vendin, që prej vitit 1990. Nesër në fakt është 11 dhjetori, 31 dhjetori themelimi të Partisë Demokratike, nga Zoti Berisha dhe mbështetësit e tij është konsideruar si dita e rithemelimit. Po kush ka të drejtë? Kush ka të drejtë? Të paktën kështu percepcioni nga Tirana, pasi ne këtu në studio po diskutojmë nga ato të dhëna që janë diskutuar dhe dhënë prej kohësh derisa jemi afër 11 dhjetorit. Të dy palët thonë se e kanë shumicën, njëra po gënjen pashmangshëm, por cila është më afër së vërtetës? Atëherë, kësaj pyetje, kjo shumë kollaj unë mund ta quaja si një pyetje 1 milion dollarë, pasi si Zoti Berisha ashtu edhe Zoti Basha kanë deklaruar se kanë mbi 5000 anëtar të delegat të kuvend kombëtar të Partisë Demokratike që mbështesin. Për sqarim, ndoshta për publikun aty në Kosovë, Partia Demokratike funksionon me kuvend kombëtar, këshill kombëtar dhe kryesi, pra këto janë tre organet hierarkike që drejtojnë Partinë Demokratike. Kuvendi kombëtar ka mbi 7200 anëtar. Për ta thirrur këtë kuvend kombëtar ka dy mënyra, ose e thret kryetari ose mund ta thrasë 1/4 e anëtarësisë, diçka më shumë se 2000 anëtar. Zoti Berisha pretendon se ka marrë firmat e mbi 5200 delegatëve të kuvendit kombëtar, të cilët sipas tij mbështesin nismën që ai ka marrë prej gati më shumë se 2 muaj tash, në e cila mund të konkludoj gjithmonë duke qëndruar tek ato që Zoti Berisha thot në shkarkimin dhe largimin e leadershipit aktual të Partisë Demokratike. Ndërkohë nga ana tjetër, vetëm pak minuta më parë në fakt Zoti Gazmend Bardhi, që është sekretari i politikshëm i Partisë Demokratike, publikoi emrat e më shumë se 5000 delegatëve të kuvendit kombëtar që sipas tij mbështesin kanë konfirmuar pjesëmarrje në kuvendin tjetër të Partisë Demokratike, në kuvendin e datës 18 dhjetor, që sipas linjës zyrtare të Partisë Demokratike është i vetmi kuvend që mund të marrë vendime të cilat mund të quhen statutore dhe në përputhje me legjislacionin e partisë. Versioni më i mundshëm, PD po shkon drejt ndarjes. Kjo është më e mundshme nga rrjedha e dritanishme. Në fakt kjo është ajo që opinioni publik këtu në Tiranë për 2 muaj është